tani, pasu kemi prezentuar me disa nga temat kryesore. Nisim me njëherë me detajet vogla që e mbushin si që duhet programin. Dhe tillë është shpreja jon e ditës. Shpreja jon e ditës dhe këtë radhë na vjen mirë sepse na sill në vëmendje një artist shqiptar, një piktor mjaft të nderuar, i cili fatkeqësisht në datën 3 nëntor të vitit 2013 është ndarë nga jeta dhe ai është Agim Zajmi. Dhe shpreja është teatri, është shtëpia ime, një vlerësim për shtëpinë e madhe të teatrit që mban brenda shumë artist, nëse flasim për teatrin, në gjë e pash në vjen mendja aktorët, po duhet kuptojmë që teatri është i mbushur me një ansambël të tërë personazhesh, japin kuptim atij, sikurse është edhe skenografi. Dhe në fakt në këtë funksion Agim Zajmi pram e ka vlerësuar teatrin shqiptar dhe ka dhënë për teatrin më shumë se 300 skenografi. Ai ka kryer studimet e larta për pikturë, për skenografi dhe kostumografi në Shënë Petersburg të Rusis. Në të njëjtin vit, Agim Zajmi filloi punë si skenograf në teatrin e operas dhe baletit dhe pak më vonë punon dhe në teatrin kombëtar në Tiranë. Kanë qënë, a i ka qënë dekan dhe profesor Akademisë e Arteve, pjesa me madhe veprave shqiptare të tuaja vën në skenë në teatrit kombëtar, pra janë krijime të piktorit dhe skenografit të talentuar Agim Zajmi. A i ka bashkëpunuar kryesisht me të madhin me regjizorin e madh Pir Romani, me cilin ka punuar me mbi 20 projekte në teatr. Disa prej veprave të piktorit janë të ekspozuar në sallën e pritjes në Kryeministrinë e Shqipërisë, ndërsa një pjesë tjetër, rreth 40 piktura dhe skenografi të tjera, janë pjesë e fondit kombëtar të Galerisë Kombëtare të Arteve. Pra ky është vërtet një pik nga piktorët më të mirë që kemi patur, hyn tek ajo se thua tuf piktorësh e emra shumë të rëndësishëm dhe akushojmë disa prej punët e tyre që ndoshta i njihni, por basi u ka shpëtuar fakti që mbajnë firmën e këti piktorit të madhë shqiptar. Kështu që shpesherë në ndalëme dhe tek artistët shqiptar për të vlerësuar ata, për të ngritur në pozicione që duhet kontributin e tyre, vlerat që ata kanë, për të mos t'i lënë asnjëherë në harres, dhe për të barazuar, pse jo, edhe me artistët ndërkombëtar, artistët botëror, të cilët kanë vlerat e tyre. Agim Zajmi ka ndruar jetë në 3 nëntor të 2013-s, dhe kishim sot në qysh në nisjet programit me shprehjen teatri është shtëpia ime, sepse në fakt nëse ke realizuar mbi 300 skenografi, nuk ka se si të mos ta kesh shtëpi tënde në teatrin. Mirë.